Shumë, shumë të fola ferotet edhe të gjithë dhe vlaznet qka janë anë mund, vlaznit e mi shqiptar ka rrugë që ku rënojnë, ku do që t'jenë. Në falë veç pak, para ju nuk ishit të kyqër, Daja Ali ka bo një gjest, i kishte 5 euro të fundit, u që dhe ja dha hysit për Albanin, 5 erët e fundit, ju e dini që Dajan Ali na e ndimojmë se ki është i vjetër edhe nuk mundet si për para, ka nevoj për ndimën tonë. Dajan Ali, rasti Albanit është i rëndë, është mes mund të leukemijës. Dhe ka nevoj edhe për 18.000 euro. Na i këna më ledhë që ati dikon 182.000 më zgabofsha, po është nalë, ndoshta ma shumë, ndoshta ma pak, po s'po guxoj me pulë. Shka për ju thua aty o vllaznive? Aty në vllaznive po ju baj selam, kush mund me mri, mos ta nal dorën se nashta e ka shkruar Zoti edhe me vdek. Po na nuk muj me dita dakik, po i shova vjen shnoshe mirë, të shpia, të familja, të vllaznia. Na duhet minimume, unë në 75 euro rënoj, me që ato mirëna, zërnavorna, po bere që atë vesën, më kanë di mu, ka dritë të kuni, kanë di mu e vaznia, diaspora e ka dritë të kunit, Allahi i shova ja jepë të marën të gjithë. Ti i e ngushtë, pse i dhove 5 euro të fundit për Albanin? A, më dhejmë të zemra, më dhejmë. Po, ha? Qyre për të asëm një fjallë, nësë atini ka thonë kush të rëzu për datër në tjenë të mshërë. Po. Ky ko ka kom në rëzu fem. Sa djemë i kivarus? Po, 10. 10 djemë. 10 djemë, një qi kam na, edhe një gruë edhe vetë. Elhamdrila që të vlasni. Na ki shumë vlasni. Po. Edhe na nuk delejojmë Albani me nashku, po na të takajmi. Edhe po taja besën që i kovë si këna me pru Albani këtu, ka me të murën ty, ka me arën në viti, edhe kena me shku në drenic me angër fli. Ama e besin që kime orë. Po kismet si t'jemi gjallë. Si t'jemi gjallë, kismet. Si t'jemi gjallë. Do me thonë mës me nëllë ndimin, edhe pak kena mëri. Allahi i shollaj një mund, qaj që ishtë një ndurë në dhe epë. Amin. Allahi javar gjithë mund. Amin. Allahi të marën javar. E këthemi kamerën. Edhe bol paska në bon gajret, po hala ma shumë e mës i shollaj mës këmen. Na e na shqiptari, na popull i mirë. E po. Popull i mirë. Na tjeti që shka një mund, nja kanë marru vlajt shpijen. E po, ato kur e kur e për jetë edhe në tuk nuk kom për të arruhe. Ju. Diasporës. E, diasporës. E tashti do të nali pak se kam një njeri shumë të malë që e du shumë, dhe shkojmë të kamera atjet e Baci Shefqet, edhe Baci Shefqet një apel për 18.000 euro të fundit. I lutna kamerat, dritat ka Baci Shefqet.